Mirëmbrëma. Në arkivat e gazetës prestigjioze franceze Le Monde gjenden plot 11.000 ose diçka më tepër se 11.000 artikuj që i kushtohen Shqipërisë që nga periudha pas luftës së dytë botërore, atëherë kur kjo gazetë u themelua e deri në ditët e sotme. Pikrisht këto artikuj dhe mënyra se si kjo gazetë e njohur botërore ka pasqyruar Shqipërinë do të përbëjnë një cikël dokumentarësh që her pasere ju do të ishini të transmetuar në emisionin tonë. Por sot, në emisionin e sotëm, ne jemi ndalur të një periudhë tejet e veçantë vitesh. Bëhet fjalë për vitet 45-50, bëhet fjalë pra për vitet kur Shqipëria sapo kishte dalë shkatruar nga lufta e dytë botërore dhe po fillonin të hidheshin bazat e një sistemi komunist i cili do të zgjaste për gati gjysmë shekulli. Natyrisht që Shqipëria e kësaj periudhe është tejet e larmishme për syrin e gazetarëve perëndimor. Ajo është tejet interesante me figura të tilla si për shembull njeriu që deri atëherë ishte i panjohur lideri komunist Enver Hoxha, të cilit kjo gazetë i kushton plot tre portrete në periudhën e viteve 45-50. Është interesante të shihet se si në artikullin e parë lideri komunist shqiptar përshkruhet si një njeri që do të mbajë marrëdhënie të mira me të gjithë vendet fituese të luftës dytë botërore, pra dhe me amerikanët dhe me anglezët dhe me francezët. E për të arritur pastaj në vitet 50 kur janë pikërisht këto vende të cilat dërgojnë grupe për rrëzimin e tij në Shqipëri. Shqipëria natyrisht është interesante edhe për tjetër çka. Ajo gjendet në një nga epiqendrat e luftës së ftohtë. Ajo gjendet në kufi me Greqinë, ku po zhvillohet një luftë civile e cila në fakt është një ndeshje e heshtur midis bllokut perëndimor dhe Bashkimit Sovjetik. Ka shumë akuza nga vendet perëndimore se Shqipëria po bëhet bazë e partizanëve që duan të përmbysin monarkistët në Greqi. Shqipëria është interesante gjithashtu edhe për incidentin e kanalit të Korfuzit, të cilit gazeta Le Monde i kushton shumë me shumë shkrime. Shqipëria është interesante gjithashtu edhe për marrëdhënien e saj të veçantë me Jugosllavinë e Titos, e cila shkon nga vllazërimi i viteve të para të pas luftës e deri në prishjen e diktuar nga Bashkimi Sovjetik. Të gjitha këto ngjarje pra kanë gjetur pasqyrim në ato artikuj të gazetës prestigjioze franceze Le Monde, të cilat zonë ndaluar i ka shqyrtuar përmes arkivit të kësaj gazete. Por ne nuk kemi mjaftuar vetëm me kaq. Ne i kemi ballafaquar këto portrete, reportazhe apo artikuj të Le Monde-it me shumë kronika të kronikanëve francez televiziv të kohës. Ne i kemi ballafaquar ato gjithashtu dhe me kronikat propagandistike të shtetit komunist, i cili në këto vite është në hapat e parë dhe sa po ka krijuar filizat e parë të dokumentarve të cilët serviren ose nga Jugosllavia ose nga Moska. Të gjitha këto ngjarje të pasqyruara sipas shtypit perëndimor, të ballafaquara me optikën shqiptare të kohës, ju do të keni mundësi të ndiqni tani në dokumentarin Një Shqipëri e Ndryshme. Le ta shohim. Kjo është Tirana e vitit 1945. Qyteti sapo ka dalë nga lufta, ashtu si gjithë vendi. Pas largimit të Gjermanëve, ai quhet i çliruar. I vetmi vend i cili nuk ka pasur nevojë të shkelet nga asnjë prej fuqive aleate fituese të luftës. Tirana, kryeqyteti i Shqipërisë, qendra e jetës politike dhe kulturale të vendit. Këtu e ka selin e saj qeveria demokratike e Shqipërisë. Gjatë okupacionit, Tirana ishte një qytet i vdekur. Pjesa me madhe banorve dhe pothuaj të gjithë rinë të dual në mal me partizanët. Me luftë ynë në kryeqytetin e tyre shqiptarët.
Pas çlirimit të vendit, qyteti ka psuar ndryshime. Rrugët e tij janë plot gjallëri, sidomos në darkë, kur largohet vapa e madhe dhe fillon të fryjë fladi i freskët i maleve. Por megjithëse me një popullsi pak më shumë se 1 milion banor, Shqipëria tërheq vëmendjen e mediave të huaja. Gazeta prestigjioze franceze Le Monde, që pothuajse një mosh me shtetin e shiruar shqiptar, ka në arkivet e saj mbi 11.000 artikuj për Shqipërinë. Por kjo është historia e vetëm 5 viteve të para të shtetit të ri, e mbështetur kryesisht në shkrimet e Le Monde, ashtu si kurse kanë pasqyruar gazetarët e saj në konfliktet me Greqinë e Jugoslavinë. Në konferencën e paqes dhe në politikën e brëndshme. Natyrisht nga ky rrëfim nuk mund të shmangi njeriu që hyri triumfator në nëntor të vitit 1945 në Tiranë, Enver Hoxha. Banorët e Tiranës duar trokin general kolonel Enver Hoxhën, komandant i përgjithshëm dhe kryeministri i qeverisë demokratike të Shqipërisë që kalon në rivistë ushtrinë kombëtare. 2 vjet më parë u formua shtabi përgjithshëm i ushtrisë nacionale shqiptare në mes të zjarrit të luftës në malet e Shqipërisë. Kjo datë është bërë festë kombëtare. Me këta ushtarë, shokët e tij të luftës, të njësitit partizan që formoi në Pezë, Enver Hoxha luftoi deri në ditët e lumtura kur edhe batalioni i fundit gjerman u dbua nga Shqipëria. Në një portret që i kushton në dhjetor të vitit 1945, gazeta Le Monde e konsideron Hoxhën si titon shqiptar. Në të njëjtin portret ku Hoxha krahasohet me titon, thuhet: një personazh i panjohur për para luftës, ai bën sot figurën e një heroi kombëtar. Ai gëzon në të gjithë vendin një popularitet të madh, edhe në malësitë më të largëta për të thonë, Enveri përzuri pushtuesit. A i do të organizoj jetën në re në Shqipëri. Zjedhjet kushtetuese të 2 vjetorit ishin një sukses i frontit demokratik, dhe ashtu si kurse pritej edhe një sukses personal për Enver Hoxhën. Ky drejtues i Republikës më të re, të lindur në Evropë, është ende shumë i ri, vetëm 38 vjeç. Politika e tij e jashtme përmblidhet me 3 fjalë, mirëkuptim me 3 aleatët e mëdhenjë. Natyrisht që Hoxha është drejtuesi një vendi që ka dalë i shkatruar nga lufta. Metodat gjermane të shkatrimit kanë qenë të njëjta kudo, si në rrethet e Smolenskut, ashtu dhe në qytetet e Shqipërisë. Hitlerianët kanë shkatruar qytetet e katundet, sepse populli i lirë nuk pranonte t'ju nënshtrojë, sepse mira shqiptar, të rinj, pleq, gra e kalamaj, kishin dalë në mal. Në çdo kthesë të rrugëve, duke në gjurmat e sulmeve partizane mi autokolonat gjermane, transportet dhe trupat e okupatorit. Gjatë rrugëve të Shqipërisë, varet e italianëve dhe gjermanëve si këto që duken këtu janë të shumë. Tamam në këtë grykë u azgjësua krejt regjimenti italian Lupi di Toskana dhe ja monumenti që ngritën italian të ushtarëve të tyre. Monument përkujton një si bishfatës dhe i turpit italis. Por pavarësisht nga këto kronika propagandistike të viteve të para, roli i Shqipërisë në luftë do të vijej shumë në diskutim gjatë konferencës së paqes që do të mbajë në Paris në verën e vitit 1946. Pas këtyre pamjeve të ralla që tregojnë përgatitjet e fundit të Pallatit të Luksemburgut për të pritur ballafaqimin mes të mundurve dhe fituesve, shihet një tension i madh. Shqipëria ende e panjohur në arenën ndërkombëtare, gjendet përpara furisë së Greqisë që kërkon ta shohë si një vend që e ka futur në luftë, duke agresuar së bashku me Italinë.
Prandaj gazeta Le Monde shkruan që në maj të vitit 1945, Shqipëria kërkon të jetë përfaqësuar. Por Greqia nuk do ta lejojë këtë përfaqësim të qeverisë së re të Tiranës në konferencë, sepse duke dashur ta radhisë atë me të mundurit. Ajo shpreson ashtu siç titullon gazeta Le Monde qershorit të vitit 1945, se ajo ka rivendikime territoriale. Një rregullim kufijsh, më i rëndësishëm, që do të prekte Shqipërinë, kërkohet për epirin e Veriut. Ai do të ndiqte vijën nga Vlora deri në liçenin e Ohrit. Grekët pretendojnë se 2/3 e popullsisë të kësaj zone në vitin 1912 ishin të këmbësisë së tyre. Në këtë linjë, kryeministri grek në konferencën e paqes Caldaris do të mbroj den që në këtë konferencë Shqipëria duhet të konsiderohej një fuqi pushtuese. Monsieur le président. Pendant 6 mois de la Grande Guerre d'octobre 1940 à avril 1941, la Grèce a supporté à elle seule sur le continent européen tout le poids de l'effort militaire de l'Italie, augmenté de l'effort militaire de l'Albanie. Ainsi que j'ai déjà eu l'occasion d'expliquer à cette honorable assemblée, le déclenchement de l'agression concertée de l'Italie et de l'Albanie contre la Grèce le 28 octobre 1940 était l'aboutissement logique d'une politique d'alliance suivie par ces deux pays depuis plus de 20 ans. Du côté italien, cette politique à l'égard de la Grèce remonte à une date bien antérieure. Agissant d'après un plan de conquête bien défini, la diplomatie italienne, en dépit de Mazzini et de Gioberti, s'est de tout temps évertuée à empêcher la Grèce de compléter son unité nationale par la récupération de l'Épire du Nord. Ashtu si kurse e thot edhe vet, Caldaris kërkon hapur epirin e Veriut. Kështu e raportojnë lajmin edhe Le Monde 23 gushtit. Caldaris kujton kontributin e Shqipërisë në luftën fashiste. 3500 vullnetarë shqiptarë mbronin krahët e ushtrisë italiane. Ai citon edhe deklaratën e presidentit të Shqipërisë Omer Nishani gjatë pushtimit italian të vitit 1939, i cili sipas vet gazetave shqiptare e lavdëron fashizmin në prill të vitit 1939. Thoshte se ai i duhej vendit të tij dhe e mbyllte fjalimin me thirrjet "Roft mbreti ynë perandori Viktor Emanueli, roft duqja jonë i madh". Por pavarësisht nga këto pretendime greke se shqiptarët kanë qenë me humbësit, në shtypin komunist të Tiranës kërkohet me këmbë ngulje që Shqipëria të thirret në konferencën e Parisit. Në emër të qeverisë shqiptare, Enver Hoxha kthehet në ish qytetin e Rinisë, në emër të qeverisë së tij, që ka edhe mbështetjen e gjithë vendeve të lindjes kundër Greqisë. Peuple albanais a montré non seulement pendant la guerre antifasciste, mais aussi pendant la première guerre mondiale, combien il était résolu de combattre l'impérialisme italien. Argumentat e Hoxhës gjen jehon edhe në gazetat pariziane. Le Monde 22 gushtit të vitit 1946 e përshkruajnë kështu hyrje në skenë të këtij brunit të veshur me të zeza që flet frëngjisht. Shqipëria, deklaron së pari shefi i qeverisë shqiptare, e quan një padrejtësi që nuk është ftuar në konferencë si e barabart me vendet e tjera aleate. Si viktima e pare agresionit fashist, ajo shpresonte në një drejtësi më të madhe. Zoti Hoxha ruajti rastin për të theksuar karakterin antidemokratik të qeverisë greke. Në të gjithë këtë histori, Greqia ka vetëm një qëllim, të aneksoj jugun e Shqipërisë dhe të turbulloj paqen. Por Shqipëria nuk do të lejonte kurr të preken kufijtë e saj. Në këtë konferencë tashmë Shqipëria ka si aleat Molotov. Në fakt të gjitha vendet e lindjes nga Jugosllavia deri tek Çekoslovakia janë për krah saj. Ajsa gazeta Le Monde 31 gushtit
flet për një replik të ashpër të Molotovit kundër pretendimeve territoriale të Greqisë. Ne po asistojmë kështu në një tentativë për të përdorur këtë konferencë paqeje si zgjidhje për problemet territoriale, jo me një vend armik, por me një vend mik. Kjo është një manovër e rrezikshme që mund të krijojë turbullira në Ballkan. Ashtu siç duket edhe nga fjalët e Molotovit, Shqipëria e ka bërë zgjedhjen e kampit të saj. Në fundin e vitit 1946, amerikanët janë të detyruar të tërheqin misionin e tyre nga vendi, pasi qeveria e re nuk i njeh marrëveshjet e mëparshme me SBA-n. Por historia nuk mbaron këtu. Për të tërhequr 9 pjesëtarët e misionit, SBA dërgon 2 destroyer të saj. Por Tirana nuk i lejon anijet luftarake amerikane të futen në ujrat e saj territorial. Gazeta Le Monde e raporton këtë ngjarje në 16 nëntor të 1946. Qeveria shqiptare vuri në dispozicion të qeverisë amerikane barka pilot për të shpënë drejt destroyerve antarët e misionit amerikan. Por konflikti me anglo-amerikanët nuk ishte kaq i thjeshtë. Situata në kufirin me Greqinë ishte tensionuar si pasojë e pretendimeve territoriale greke. Britanikët që po ndiheshin të përjashtuar, po bëheshin gjithnjë më tepër provokues. Gjithçka do të shpërthente në 22 tetor të 46-s, kur 44 marinar britanik të anijeve Sumares dhe Voltash do të gjenin vdekje në kanalin e Korfuzit. Kjo çështje nuk do të mbaronte këtu. Britanikët do të ktheheshin edhe pas aksidentit për të çminuar kanalin. Kjo ngjarje gjithashtu nxiti një përplasje diplomatike. Pikërisht këtë episod përshkruan edhe gazeta Le Monde e datës 15 nëntor 1946. Pikpamja britanike, me sa duket është se nuk ka ujra territoriale në një kalim më të vogël se 3 milje. Një kalim i tillë duhet të konsiderohet si ndërkombëtar dhe të qëndrojë i lirë për anijet luftarake dhe tregtare të gjitha fuqive. Pas kësaj ndarje përfundimtare me anglo-amerikanët, për të cilët në fund të vitit 1945 ishte zotuar Le Monde-it se do të mbante marrëdhënie të mira, Enver Hoxha u kthye tërsisht nga Moska. Ai e kishte me detyrim përcaktim të renditej në anën e atyre që i kishin dalë zot në konferencën e paqes dhe që do e mbështesnin për shumë kohë për incidentin e kanalit të Korfuzit. Kryetari i Këshillit të Ministrave dhe Ministri i Punëve të Jashtme të Shqipërisë, General Kolonel Enver Hoxha. Ministri i Punëve të Brendshme të Shqipërisë, Zoti Koçi Xoxe. Paraqitja Eroi Sënderit. Enver Hoxha tani e dinte ku mund të mbështetej. Në deklaratën e tij para mikrofonit, General Kolonel Enver Hoxha tha: Populli shqiptar i është mirë njohur për jetë Bashkimit Sovjetik, i cili me vendosninë më të madhe mbron vendin tonë të vogël, mbron liritë dhe drejtat tona, që na kushtuan kaqe gjake sakrifica. Rovë të Bashkimi Sovjetik, mbrojtë si patyshëm i lirive, i drejtësisë dhe i paqes të vërtetë, mbrojtë si popujve të mdhenjëve të vegjel, mbrojtë si i popullit të vogël shqiptar. Rovë të Samalet, kryetari juaj Stalini i madh, miku më i shtrenjtë dhe më i dashur i popullit të vogël shqiptar. Lavdi Moskës eroike. Por ky falënderim ishte edhe një prishje përfundimtare me anglo-amerikanët.
para kësaj vizite të parë në Moskë, Hoxha i kishte sulmuar ashpër ata. Nga Kuvendi Popullor, ai i kishte akuzuar se donin të përmbystin regjimin. Këtë e raporton gazeta Le Monde 15 korrikut 1947. Gjatë një diskutimi, ai tha se anglezët dhe amerikanët, përmes agjentëve të tyre sekret, kërkonin të përmbysnin regjimin demokratik të vendosur në vend. Gjithashtu, edhe dhunimet e territorit shqiptar nga bandat greke ishin pjesë e një plani të përgjithshëm agresioni për të provokuar një luftë të re, të parathën nga presidenti Truman. Në fakt, Greqia, ku partizanët komunistë vendas nuk donin të njinin vendimet që fuqitë e mëdha kishin marrë në Jalt, për të lënë tokën helene në domenin perëndimor, prej kohësh ishte ngërthyer në një luftë të ashpër civile. Pjesa më e ashpër e kësaj betaje zhvillohej në Greqinë e Veriut, pranë kufirit shqiptar. Cependant, vers les frontières du Nord où l'agitation se traduit en guérilla, les forces gouvernementales envoient des renforts et surveillent les voies et les passages. On sait que la Grèce, pays pauvre, est loin de posséder un système routier pareil à ceux que nous connaissons. Ce sont là-bas plutôt des pistes que des routes. Ces pistes, souvent coupées par les partisans, se hérissent de barricades et de blocos. Guerre sporadique que se font plutôt des bandes que des armées. Parfois, aux abords de la montagne Zena, une salve. Mais le drame n'est pas dans ce modeste déploiement de force. Le drame, il est dans l'essence de cette guerre civile, la plus inexpiable des guerres. Il est dans ces cortèges de fugitifs qui désertent leur foyer par crainte d'une agression soudaine. Il est dans ces villages abandonnés qui, dans les régions de Trikala et de Larissa, offrent aux passants le spectacle terrible de leurs murailles muettes. Il est dans ces obsèques des 42 victimes du village de Mondolos, cernées et attaquées en pleine nuit, et qu'emplissent de leur douleur les veuves et les orphelins. Tragédie de la Grèce d'aujourd'hui, à peine sortie d'une tourmente qui l'a ruinée pour des années, qui l'a martyrisée, qui lui a fait souffrir la famine la plus épouvantable, elle replonge dans une nouvelle tourmente. La Grèce, tragique illustration des convulsions de l'après-guerre. Sipas lajmeve të gazetës Le Monde, për implikim në këtë betejë, qeveria monarkiste e Athinës akuzonte Shqipërinë dhe Jugosllavinë. Sipas një zëdhënësi të Ministrisë së Jashtme Britanike, një luftë e vogël civile po zhvillohet në Greqi dhe qeveria e Athinës i ka ofruar Britanisë së Madhe provat se rebelët janë armatosur nga Jugosllavia dhe Shqipëria. Në fakt, Shqipëria, Jugosllavia dhe Bullgaria intimojnë partizanët grek. Paranoja në perëndim është se gjithë kjo lojë mund të jetë nxitur nga Moska, për qëllimin e thjesht, krijimin e një federate ballkanike komuniste, që do t'i kundërvihet planit Marshall të Amerikanëve. Për këtë arsye, këto vende komuniste mbështesin generalin Marcos, i cili ka shpallur qeverinë e Veriut. Marrëdhëniet e këtij luftëtari me shtetin shqiptar janë të vërtetuara. Cependant, l'affaire grecque est loin d'être terminée. Les partisans du général Marcos dans les montagnes de l'Épire continuent la guérilla, appuyée aux frontières albanaises et yougoslaves. Pour la première fois dans la presse filmée, les actualités françaises peuvent montrer, tournées par un reporter audacieux, Arthur Ornitz, des scènes prises chez les partisans de Marcos. Ornitz a pu voir le général Marcos, dont le visage était jusqu'ici inconnu, descendre de cheval dans un village qui lui sert de poste de commandement, au milieu de sa garde personnelle, où les femmes sont aussi nombreuses que les hommes. Marcos, dont le nom était hier inconnu, tient aujourd'hui les dés contre le gouvernement grec dans une partie où d'autres influences s'affrontent. Jeu terrible qu'abritent aujourd'hui les montagnes de Grèce. Në titullin e saj të 27 dhjetorit 1947, gazeta Le Monde shkruan:
lufta e Spanjës mund të rifiloj në Greqi. Qeveria e Marcosit do të krijoj një demokraci populore dhe të shtetzoj industrinë e rëndë. Formimi një qeverie në Greqinë e Veriut duket si përfundimi logjik i politikës së Moskës në Ballkan. Është normale që generali Marcos ta bëjë këtë tani, pasi një numër marrëveshjesh dhe traktatesh lidhnin me njëra tjetrën dhe vendosnin nën tutelën e Moskës qeverit satelite. Por megjithatë, Federata Ballkanike, si përsëritje e planit Marshall, nuk do të realizohet lehtë.